Përshëndetje të dashur fëmijë. Ja ku jemi sërish së bashku për të njohur me një shkronjë tjetër të alfabetit të gjuhës shqipe. Sot do të njihemi me shkronjën th. Th e madhe e shtypit dhe th e vogël e shtypit. Kemi parë që në alfabetin e gjuhës shqipe kemi dhe shkronja dyshe, por ato gjithmonë lexohen si një shkronjë e vetme, pra dëgjojmë një tingull. Dhe shkronja th, pra shkronjë e përbërë, shkronjë dyshe, e përbërë nga shkronja c dhe h, por kujdes kur ato janë bashkë, gjithmonë lexohen si një shkronjë e vetme. Pra e lexojmë t kur ajo është vetëm ose h kur është vetëm. Kur janë bashkë, pra lexojmë, dëgjojmë pra tingullin th. Le të shohim së bashku me mësuesen grafikun e shkronjës th. Shkronja th është bashktingëllore, pra futet në grupin e bashktingëlloreve. Të shohim grafikun dhe një fjalë që fillon me shkronjën th. Shkronja th e madhe e shtypit, kujdes tek shqiptimi. Dhe shkronja th të vogël të shtypit. Të shohim dhe grafikun e shkronjës së dorës. Shkronja F e madhe e dorës dhe grafikun e shkronjës së vogël të dorës. Ju do të ushtroni duke shkruar pra dhe shkronjën e shtypit dhe shkronjën e dorës tek fletore e punës. Të shohim nga vizatimi dhe një fjalë që fillon me shkronjën F. Cila është fjala? Thes. Shumë bukur. Të shohim tek libri figurën, një tjetër fjalë që fillon me shkronjën th. Fjala thesar. Le të mendojmë dhe ne së bashku me mësuesin të gjejmë fjalë të tjera që fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën th. Fjala thik, i thyer ose e thyer. Gjethe, një fjalë që ka në trup shkronjën th. Thërrime, e fjalë të tjera që ju mund të mendoni dhe të gjeni pra me shkronjën th. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesen çfarë na thot Thani, ky djali i vogël, për ëndrrën që ka parë. Dhe më pas do t'i lexojmë dhe ne së bashku. Thani tregon ëndrrën. Ai po udhëton me piratët. Piratët futen në thellësi të një pylli. Aty hapi një grop të thellë. Në grop gjej një ark. Hape me thik kapakun, thot kapiteni. Po kapaku nuk hapet. Atëherë, ata thyen kapakun. Aty brënda, gjej një thesar. Ata futin thesarin në një thes të madh. Tek libri digital dhe mund të dëgjoni dhe të ushtroni pra tek shqiptimi i fjalëve që kanë shkronjën th. Le të lexojmë së bashku me mësuesen pra çfarë na tregoi Thani për ëndrrën. Thani tregon ëndrrën. A i po udhëton me piratët. Piratët futen në thellësi të një pylli. Aty hapi një grop të thellë. Në grop gjejnë një ark. Ja ku e kemi dhe tek figura, tek teksti. Hape me thik kapakun, thot kapiteni. Po kapaku nuk hapet. Atëherë, ata thyen kapakun. Aty brenda gjejnë një thesar. Pra ja ku e shohim te figura. Ata futin thesarin në një thes të madh. Dhe të gjejmë së bashku me mësuesen të pjesa që lexuam të fjalit, pra dhe fjalit me shkronjën th. Kemi thani, thellësi, thell, thik, thyenë, fjalën thesar, përsëri fjalën thesari, fjalën thes, fjalë pra që fillojnë me shkronjën th. Tek ushtrimi 1, do të gjejmë dhe do të rrethojmë shkronjën th, të madhe ose të vogël të shtypit, dhe ju më pas do të numëroni pra sa shkronja th. Kemi fjalën thesar, më pas kemi fjalën i e thellë, pra atëherë një fjalë pra biemër që fillon me shkronjën th, i e thjeshtë, përsëri dhe këtu fillon me shkronjën th, kështu dhe ju do të vazhdoni tek fjalët e tjera, thes, i e thyer, thaj, thik, i e that, thyej, thani, thëlloza, them, thellësi, i e thart, dhe fjallën thembar. Qëfar vëmbret e këfjallët? Kemi që lexuam
fjala Thani dhe fjala Thëlloza janë shkruar me shkronjë të madhe, pra me th të madhe të shtypit dhe janë emra njerëzish. Tek ushtrimi i dytë, do të plotësoj shkronjën th dhe atëherë do të lexojmë fjalët që na formojnë, na ndihmojnë dhe figurat nëse kemi fjalë që nuk kuadim kuptimin. Ja t'i lexojmë së bashku me mësuesin fjalët që formojnë duke shkruar, pra duke plotësuar shkronjën th. Kemi fjalën thekëse, tharëse, thembër, thërrime dhe fjalën thik, pra kemi dhe figurat që na ndihmojnë. Ja të shojmë pra sot i rubrika gramatikë, çfarë do të mësojmë? Mësuesja po lexon fjalit që kemi këtu tek pjesa e gramatikës dhe më pas do t'i diskutojmë së bashku. Unë them një vjersh, ti thua një përrallë. Ai ajo thot një gjegjëz. Ne themi një tregim. Ju thoni një fjalë të urtë. Ata ato thonë gjithmonë të vërtetën. Pra çfarë po mësojmë sot e pjesa e gramatikës? Le të shohim pak me mësuesin të fjalën që përsëritet të fjalit që mësuesi ja lexoi dhe kemi dhe me ngjyrë të kuqe. Kemi fjalën them dhe si ndryshon ajo sipas vetave, pra kemi të folën që tregon një veprim, fjalën them. Unë them, ti thua, a i ajo thotë, ne themi, ju thoni, ata ato thonë. Pra shojmë dhe se si ndryshon, pra kjo fjala them, folja them, që thamë tregon një veprim, si pas vetave. Le të ushtrojmë dhe ne në të folur, duke bërë dialog të thjesht dhe duke u përgjigjur dhe me fjali të plota. Përsëri bëjmë pyetje me fjalën çfarë, më premin pyetë çfarë që kemi mësuar. Çfarë thua ti? Çfarë thua ti? Unë them një vjersh. Unë them një tregim. Çfarë thot gjyshi? Gjyshi thot një histori. Çfarë thot gjyshi? Gjyshi thot një përrallë. Pra kështu mund të bëjmë pyetje përgjigje dialog të thjesht, duke ushtruar pra dhe në të folur. Tek ushtrimi 3. Duke plotësuar shkronjën th, ne do të lexojmë fjalët që formojnë. Pra, duke mësuar dhe shkronjat e alfabetit të gjuhës shqipe, duke u njohur pra me shkronjat e alfabetit, ne pasurojmë dhe fjalorin, pra mësojmë edhe shumë fjalë të reja që kanë shkronjën th, fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën th. Ja të shohim të lexojmë dhe fjalët pra që formohen duke plotësuar shkronjën th. Kemi fjalën thik, thon, than, them, thëllëz, thupër, tharse, thyej, uthull, gjethe, thes dhe fjala rrethoj. Pra, dhe të kushtrimi 1 dhe të kushtrimi 2, pra ne mësuan pasuruan fjalorin dhe me shumë fjalë të tjera pra që kanë shkronjën th. Të kushtrimi 4, do të lidhim me shigjet fjalët me figurat. Fjalët janë në mes të figurave, çfarë shohim? Ne shohim një lum, limon, gotë dhe një gjyshe. Atëherë fjalët që kemi këtu i thartë, të thinjur, e thyer, na tregojnë një cilësi, pra janë biema që tregojnë një cilësi, si është lumi, si është limoni, si është gota dhe si janë flokët e gjyshes. Atëherë, le t'i bashkojmë me figurat, fjalës si pas kuptimit, themi lum, i thella, si përshtatem pra fjalët që tregojnë cilësi me figura. Limon, si është limoni, pra në ndihmon edhe kur bëjmë pyetjen si, na tregon si është limoni, limoni është i thartë, pra e bashkojmë figurën limonit me fjalën i thartë, kjo është mbiemër, do ta mësojmë, pra janë mbiemra që tregojnë një cilësi. Gota, si është gotë? Gotë e thyer. Pra e bashkojmë pra me mbiemrin me fjalën e thyer që tregon një cilësi si është gota. Si janë flokët e gjyshes? Janë të thinjur. Atëherë bashkojmë me fjalën të thinjur. Pra, përveç se lidhim fjalët me figura që tregojnë një cilësi, ne shohim se si përshtaten pra fjalët, këto fjalë të mbiemra me figurat, pra me fjalën lum, pra i thellë, limon i thartë, gotë e thyer dhe flokë të thinjur. Pra shohim se si përshtaten pra dhe fjalët me figurat sipas cilësive që tregojnë.
Pra të letë kujtojmë së bashku me mësusen, qëfar mësuam sot? Sot, unë njohëm e shkronjën th, thamë që shkronjë th o shkronjë dyshe e përbër, nga shkronjë t dhe h, por kujdes, gjithmonë lexohen si një shkronjë e vetme, pra ne dëgjojmë një tingull kur i themi, pra kemi dy shkronja dhe dëgjojmë një tingull, pra themi shkronjë th, kujdes në shqiptimin e shkronjës th, lexuan fjalë që kanë shkronjën th, mësuan dhe pasuruan fjalorin dhe me shumë fjalë të tjera që kanë shkronjë th, fillojnë ose kanë në trup shkronjën th, dhe sot në pjesën e gramatikës e rubrika gramatik, ne pam pra unë me këtë fjalën them, foljen them, që tregon një veprim, dhe se si ndryshon si pas vetave, unë them, ti thua, a i a jo thotë, ne themi, ju thoni, ata ato thonë. Dhe më pas, ushtruam të bëjmë pyetje përgjigje, duke krijuar pra dialog të thjeshtë. Në ushtrimin 4, ne përshtatëm pra fjalët që tregojnë një cilësi të figurave duke formuar pra këto grupe fjalësh. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.